Tre ditë nga përfundimi i afatit të ligjit për amnistinë fiskale në mbledhjen e fundit për vitin 2011, qeveria shtyn edhe 3 muaj të tjerë amnistinë fiskale për të gjitha kategoritë. Megjithse në takimin e fundit të grupit parlamentar demokrat, kryeministri Berisha paralajmëroi shtyrjen e afatit vetëm për banesat, vendimi i kësaj të mërkure i ekzekutivit bën të mundur shtyrjen për të gjitha kategoritë. Në faqin zyrtare të qeverisë bëhet e ditur se Këshilli i Ministrave miratoi aktin normativ për një ndryshim në ligjin nr. 10418. Për legalizimin e kapitalit dhe falin e një pjesë të borxhit tatimor dhe doganor. Miratimi i këtij akti bën të mundur shtyrjen për një periudhë 3 mujore të amnistisë fiskale, nga data 31 dhjetor 2011 që ishte parashikuar në ligj, deri në datën 31 mars 2012, për të gjitha kategoritë të drejtave të parashikuara në ligjin e amnistisë fiskale për individ dhe biznese. Këshilli i Ministrave sqaron se në këtë akt përfshihet shtyrja e afatit për ushtrimin e së drejtës për rivlerësimin e pasurisë së paluajtshme të individëve. Apo e së drejtës së bizneseve për falin e detyrimeve tatimore dhe doganore. Por qeveria në faqin e saj ka bërë publike dhe arsyet që çuan në këtë vendim. Në të thuhet se nevoja për të ndryshuar afatin ka ardhur kryesisht për shkak të rritjes së fluksit të kërkesave të qytetarëve, veçanërisht gjatë muajit dhjetor.